Kurse, historia me presidentin është historia dikujt që ka humbur fokusin. Presidenti merret me astirin, me zgjatimin e lanës, me teatrin, që janë të gjitha asetet bashkisë dhe investimet bashkisë. Po merret më tani, po merret ekskluzivisht me kryeministrin. Dakord, pra, do me thënë, unë kam parë kryetar bashkije që du në bëjmë president. Miku im Pete Buttigieg, ose Michael Bloomberg, në kemi qënë të tre pjesë një kursi në Harvard, ata kanë qënë dy kryetar bashkije të dy, edhe Pete, edhe Mike, kandiduan për të bërë president të Amerikës. Pra, unë bota njef kryetar bashkije që du në bëjmë president. Apo dhe kryeministra që bëjmë president, një për i tyre është vet Ilir Meta. Por president që do të bëj punët që janë poshtë i, pra president që të bëhet kryeministër dhe të bëhet kryetar bashkie, unë s'kisha parë. Pra qartazi, si minimum, presidenti ka i probleme fokusin. Pra më shumë do të merret të japi mend për punët e tjerëve, se sa për punën për cilën është caktuar aty. Puna për cilën është caktuar aty të jetë pjesë e unitetit kombëtar. Ndërkohë gjua përçarse për ditë, gjua fyse, gjua që vetëm mbjell ndasi dhe helm, nuk i shkon presidentit të Republikës. Ne kishim një president që u bë gazibotës dhe merri me këndet e lodrave. Pra futej punët banale të bashkisë, që të imagjinosh është një prej 62 këndeve të lodrave. Pra një president e humbi fytyrën duke u marrë me punët që si takojnë. Është votuar për të qenë pjesë e unitetit dhe shoh që ka devijuar. Nuk e di, është e përkohshme apo është një taktik zgjedhje afatgjatë, po qartazi nuk përputhet me rolin bashkus të presidentit. Zotë Veliaj, kur presidenti merret me teatrin apo me astirin, apo me kënde lodrash, apo me punët për zgjatimin e lanës, i përgjigjet kryetari bashkisë dhe i thot me drejt, grajgo marrin tacë, kjo nuk është puna jote. Ose hajde kandido për kryetar bashkisë dhe pa tjetër që pastaj shohim kush më i mirë. Vetëm një sekondë. Por, një të gjë, kur presidenti lë punën e vet dhe merret me projektet e kryeministrisë dhe në mënyrë konstante blokon qeverinë, do thot që ka diçka që nuk shkon. Unë nuk jam marrë në njerë me punët e presidencës. Sepse them, ka zota jo punë, ti api drejtim vetë. Shoh ndërkohë që presidenti gjithmonë ka tundimin të lërë rolin për bashkus dhe të veshi petkun ose uniformën e njërës prej palve, i dalë për hajër, për një ditë do shkruhet historia dhe do kujtohet fjala vjen, si që kujtohet sot Alfred Mojsiu. Alfred Mojsiu kujtohet sot si një nga figurat më përbashkuse në presidencë. Pra, presidenca ka parë dhe personazhe që kanë qenë aty për unitetin kombëtar dhe jo për përçarjen kombëtare. Në momentin që ne kemi një litani mesazhesh, përkthimesh me Google Translate në anglisht që duken akoma më qesharake se ç'duken në shqip, dikush me drejt thotë këtu ka diçka që s'shkon. Ka diçka që s'shkon në presidencë. Megjithatë, jemi detyruar që përveç vështirësive të punës që padyshim ka punës, sidomos kur je në qeveri dhe në bashki, do duhet që të kesh një bezdi konstante të dikujt që bën si ekspert i midjes dhe i peshkut për gjëra që në fakt si takojnë dhe si ka as në tagërin e vet. Është çmimi që paguan kur bën punë në Ballkan, ç'do bësh? Një gjuhë e padenjë për një president. Presidenti Mojsiu nuk do fliste kurrë kështu. Ti thuash kundërshtarit buburec është fjala që përdornin në genocidin Hutu Tutsi. Pra, në prag të gjakderdhjes më të madhe të kohëve moderne, një palë thoshte palës tjetër buburec. Kështu që ky është një fjalor i padenjë, një fjalor përçarës, dhe është jashtë kornizës presidentit, duhet jetë aty si uniteti kombëtar, jo si përçarë si kombëtar. Për Vojo Kushin, unë e thash mendimin tim, nëse doni një provë, kush është i sinqert në marrëdhënie me dëshmorët, po a japuni. Të gjithë banorët e një sistemi, tek Selvia janë dëshmitarë të mi. Ne kapëm një ndërtim pa leje, tek busti i Vojo Kushit, ku kioska e lotove, po ngrihej dhe po hipte mbi Vojo Kushin. Vojo Kushi ishte eklipsuar nga kioska që pëndërtonte deputeti LSI-së. Deputeti LSI-së i Bulqizës doli që ishte pronari, shkuam ta prishnim duke i thënë me drejtë, nuk mund t'i hipi kioska Vojos siç Vojo i hipi tankut, se kjo s'ka logjik. Tashi ky deputet është numri 1 i presidentit në Tiranë. Pra, vetëm ky fakt është diskredituese. Kush është ky deputet nëse se keni kush e zapton? Kush është ky deputet, zoti Veliaj? Përparim Spahiu. Unë e kam pas konfliktin publik, ju e keni mbuluar, keni quar kamerat tek Selvia. Shifeni Selvin sot. Është më mirë siç është sot busti Vojo Kushit, se po flasim këtu me fakte, jo me retorik. Me fakte, Bashkia Tiranës e pastroi nga kioskat e deputetit,
kurse deputeti vajti t'i vinte gjoksin kioskës dhe fadromës, si që Vojo Kushit tankut. Tashi, të do një akrobaci shumë të madhe, të flasësh për Vojo Kushin dhe deputetin që e zaptoi lulishtën e Vojo Kushit, ta sillësh të parit Tiranë. Do thotë që spari ke ngel pa njerëz, së dyti mendojnë që dhe njerëzit që të kanë mbetur në atë parti janë komplet pa memorie dhe budallënj. Po sot LSI-ja në 108 nuk del dot në fushatë, sepse me drejt njerëzit thonë, çfarë flisni ju për Vojo Kushin? Po ju vajtet e pushtuat. Prandaj them, kjo retorik përçarse, kjo retorik diskredituese, kjo retorik helmuese, nuk shkon, jemi vitin 2020. Ne sot duhet të kishim si alternativë, duke thënë, si doli kryeministri dhe kryetari bashkisë dhe thanë, 1000 fëmijë do kenë shansin që të arsimohen në këtë qendër digjitale, plani ynë është për 2000, se nevoja është për më shumë se sa 1000. Kjo po, kjo është një garë kush i bën gjërat më mirë. Kurse ne sot flasim që u hap një qendër digjitale, si në Berlin dhe në Paris, ku bashkia do t'japi bursa për ata që janë fëmijë të prekur nga tërmeti, që janë fëmijë jetim, që janë fëmijë që vinë me vështirësi ekonomike, dhe pastaj do të kalojmë nga ty tek piramida, kurse përgjigja që ne marrim është buburec, thash gjuhë që kanë përdorur genocidarët e Ruandës, apo duke munduar që përmendja dëshmorëve na japi lavdinë e munguar, kur ndërkohë sjellin si përfaqësues të partisë presidentit ata që në fakt dëshmorët i mbuluan me kioska. Ka një gjë që s'shkon këtu. Zotë Veliaj, shpresoj shumë që e gjithë kjo energji të tokëzohet, mendjet të kthjellohen, të kuptojmë që jemi në vitin 2020, jo në 91-92-shin ku njerëzit vriteshin për parti dhe këto thirrjet për luftë nuk i shkojnë një presidenti. Koha kalon shumë shpejt, do shkruhet historia. Si shkruhet historia këtij qyteti? Si shkruhet historia atyre që lanë gjurmë këtë qytet, atyre që ju ngeci ora në këtë qytet? Do shkruhet dhe historia presidencës. Historia për presidentin më ysi, jo thot, ishte bashkus, unifikus, përfaqësues i unitetit kombëtar, ashtu si që shkruhet historia për një president tjetër që thot lanë nam me këndin e lodrave duke protestuar kalamajt, edhe duke marrë sa deputet të ish partisë vet, Zoli me pistoleta kundër lisharseve.